Ndërtë këqi. Kazino ta duhet dislokohen nga qendra. Po jo nga qendra, po nga faqja e dheut hiqen për mendimin tim. Lere se, a kupton, shtrin fesate dhe njëzit dhe familjet e prindet e këtë, a kupton, si është e punë. Po pse kazino? Po çfarë të këtë kazino? Nuk fiton, nuk punon dhe qka ati. Pret gati, të bijen paret pe qili, ku ka ashtu? Po pasaj ajo, ana tjetër, familjare, ku të shkojnë ata fëmijët? Qa të bëjnë ata? E të tjere, se ka shumë për të folë, po... Nëse pas këtë kamerë, ti, ho...